Nxënësit parashkollorë të çerrës Gzimi Ynë nuk po zhvillojnë aktivitetet e tyre ku i kanë zhvilluar gjithmonë. Kjo për faktin se nxënësit janë zhvendosur në një pjesë tjetër për arsye të rikonstruktimit dhe gëlqërosjes së objektit ku zhvilluan aktivitetet këta nxënës. Tribuna Channel ka provuar të flasë edhe me ushtruesin e detyrës së drejtoreshës së kësaj çerdhe, por ajo nuk ka dashur të flasë. Përveç kësaj, ajo ka tentuar të pengojë ekipin e televizionit për të xhiruar hapësirat të kësaj çerdhe nga jashtë, duke pamundsuar edhe hyrjen brenda objektit. E nga partia opozitare në komunën e Prishtinës, gëlqërosen në këtë periudhë po e shohin si të papërgjegjshëm nga udhëheqësia komunale. Çfarë që ka ndodhur në çerdhen Gzimi Ynë është objekti numër 3 i cili është gëlqëros në këtë periudhë ku në momentin e kryerjes së punimeve nuk ka kushte për vendosjen, akomodimin e fëmijëve prej moshës 1 deri në 3 vjeçar. Mos kujdesi i mjaftueshëm në këtë aspekt dhe mos planifikimi i mirë krijon deri te vonesat e kryerjes së punëve. Vjen deri te vonesat e kryerjes së punëve, ndërsa arsyet praktike i tregon qeveria komunale. E në anën tjetër, Adonis Tahiri, zyrtar për marrëdhënie me publikun në komunën e Prishtinës, thotë se arsyeja pse po ndodh në kohën kur fëmijët janë gjatë kohës së rregullt të mësimit, është për shkak të kompanisë fituese, se ka qenë zën me institucionet e tjera të arsimit në komunën e Prishtinës. Kompania e cila është marrë me këtë punë është duke zbatuar një kontratë të nënshkruar me komunën e Prishtinës dhe ka punuar gjatë gjithë verës në për shumë objekte të ndryshme, përfshirë edhe shkollat dhe qerdhe, si pas prioriteteve, dhe tani ka qenë rrava që edhe në këtë qerdhe të intervenohet në të njëjtën mënyrë. Komuna e Prishtinës nuk ka qenë e gatshme të tregoj për kohën se sa do të zgjasin punimet, deri atëherë fëmijët aktivitetet e tyre do të zhvillojnë në hapësira tjera.